Përsta i lidhur me temen që shtruve, rëndësin vështirë që ta përmledhe me, me pak fjal, por ajo është përmledhur në vetë besoj se gjuha është mjetë komunikimi, mm -hmm. e së dëmës gjuha shkrimit është mjetë i veçantë i komunikimit, së cilësi mungojnë shumë shprejhet të tjera, mm -hmm si që janë gjestet e formatira të marveshjes. Prandaj, ndaj, të regullat përmbajtja e regullave mm -hmm. edhe e kodit gjosur është shumë i rëndësishëm që e komunikimit tjetë jetë më realizuar. Se po nuk u përmbajtëm regullave, atër ne ju dëmtojmë komunikimin. Pas taj ko gjëra, regullat gjosurët, cilat ndoshta nuk do ta dëmtonin komunikimin sepse ato janë ose fjalë dialektore ose forma të shprehjeve dialektore, por megjithse nuk e dëmtojmë komunikimin konkret, ato ato prishin rregullat e gjuhës, do të krijojnë një standard të gabuar. Prandaj të rishet vërejta për për këtë palë. Mm -hmm.